përshëndetje nxënës. Unë jam arsimtari fizike Sarmend Lahi dhe sot do të flasim për një sy mësimore, fusha magnetike e rrymës elektrike. Se rryma elektrike krijon fushë magnetike, mund ta vërtetojmë me anë të një eksperimenti. Eksperiment ky i cili është paraqitur në figurën e mbrëmshme. Formojmë qarkun elektrik si në figurë pra, ashtu që përcjellsin drejt vizor e vendosim mbi gjilpërën magnetike, respektivisht e vendosim mbi boshtin e gjilpërës magnetike. Kur mbyllet qarku elektrik, në të cilin është kyçra dhe përcjellsi, do të vrejet një dukuri mjaft interesante që është shmangja e gjilpërës magnetike. Kjo dukuri, për herë të parë, është vrejt nga shkenstari, respektivisht nga fizikanti danez Ersted në vitin 1820. Pra që ka ndodhë në këtë rast është që rryma elektrike kur kalon në përcjellsin drejt vizor, kryon fushë magnetike kjo e cila bashkëvepron me fushën magnetike të gjilpërës magnetike dhe bën që gjilpëra magnetike të shmangën nga pozita fillestare. Ky eksperiment është paraqitur edhe më anë të një videoje që është paraqitur në slide, dhe më thonë anën e djathtë të slide. Nëse në qark elektrik ndrohet kahu i rrymës elektrike, atëherë do të ndrohet edhe kahu i rrotullimit të gjilpërës magnetike. Kjo do të thotë që kahu i fushës magnetike të rrymës elektrike varet prej kahu të rrjedhjes së rrymës në qark. Fusha magnetike e rrymës elektrike mund të ketë forma të ndryshme, varësisht prej formës së përcjellsit. Ne do t'i paraqesim fushat magnetike të disa përcjellësve duke filluar prej fushës magnetike të përcjellësit drejtvizor. Fusha magnetike përcjellësit drejtvizor ka formë rrethore me qendër në vetë përcjellësin. Kahu i fushës magnetike në përcjellësin drejtvizor përkufizohet ose përcaktohet me anë të rregullës së dorës së djathtë. Pra në figurë është paraqitur fusha magnetike për cilësi drejtvizor dhe është paraqitur për caktimi i fushës magnetike me anë të rregullës së dorës së djathtë. Kjo bëhet, ky përcaktim dhe më thonë bëhet, ashtu që gishti i madh i dorës vendoset në drejtim, respektivisht në kat të rrymës elektrike, ndërsa gishtet e tjerë të dorës të regojnë kahun e fushës magnetike. Pra, ky është një zbatim i rregullës së dorës së djathtë për përcaktimin e fushës kahut të fushës magnetike të përcjellësit drejtvizor. Fusha magnetike krijohet edhe prej qarkut rrethor. Nëse përcjellsin pra e lakojmë në formë të rrethit, atëherë do të fitojnë një qark unazor apo rrethor me fushë magnetike e cila është më intenzive se sa fusha magnetike përcjellësit drejtvizor. Në figurë është paraqitur fusha magnetike e qarkut rrethor, pra janë paraqitur vijat e fushës magnetike dhe është paraqitur orientimi i plurit të hekurit në ndikimin e fushës magnetike të qarkut rrethor. Kahu i fushës magnetike të qarkut rrethor njësoj mund të përcaktohet me anë të rregullës së dorës së djathtë. Fush magnetike po ashtu krijon edhe solenoid. Por çka është solenoidi? Solenoidi formohet prej përcjellësit, një përcjellës pra nëse e marrim dhe mbështjellim rreth një trupi të drejtë, për shembull një lapsi, atëherë fitojmë bobinën ose solenoidin. Në figurën e mbrëmshme është paraqitur fusha magnetike krijuar prej solenoidit. Dhe është paraqitur mënyra e përcaktimit të kahut të fushës magnetike në solenoid, e cila probohet njësoj sikur më herët që shta me anë të rregullës së dorës së djathtë. Qysh zbatohet kjo rregull të solenoidi? Kjo bëhet në këtë formë pra. Gishtat e dorës së djathtë duhet të rregojnë kahun teknik të rrymës elektrike, në atë rast gishti i madh i dorës së djathtë tregon për polin verjor të fushës magnetike, siç është paraqitur pra në figurë. Duhet të cekim që fusha magnetike solenoidit është e ngjashme me fushën e magnetit të përhershëm, pra në formë të shufrës. Ne e dim fushën magnetike të magnetit përhershëm formë të shufrës që ka pas formën dhe nëse i krahasojmë këto me solenoidit, do të shohim se
të dy fusha magnetike janë të ngjashme. Me shpresë që një sjam si more ishte kjartë, unë ju falenderoj për vëmendjen e juaj.